such features being a bumper certificate in an agent for bringing a transport is filling up into Urbana, which you think is transport. Ju folet edhe për informalitetin, disa herë e kemi mbytur të shqetësim. Cila është thirrja që keni nga institucionet? Nga instancave tona, nga qarkullimi, sidomos policia e shtetit, qarkullimi rrugor, se tan të vend dorë për mine, sa aty na. Ka shkrim. Ka na vite, i vit pas vite të buin për shkrim të kaj punë, por të atje kërkojmë të borë të më kallë se na 4 muj papu, papu. Yeah.